Bismillahirrahmanirrahim. Të fituarit e diturisë. Zoti i Madhërisëm thot në Kur'an: Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Lezo me emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Krijoi njeriu prej një gjaku të ngjizur. Lezo se Zoti yt është me bujari, ai që mësoi njeriu të shkruaj me penë. I mësoi njeriu atë që nuk e dinte. Surja Alaq, ajeti 1-5. Pastaj Allahu thot surën Zumar, ajeti 9. A janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë, po vetëm të Zotit e mendjes marrin mësim. Islami i nxit njerëzit në dituri, po ashtu pra e cila është mbështetje për ta që ta arrijnë deri tek e vërteta dhe rruga e drejtë. Rreth njohjes në Islam, rreth njohjes në Islam është shumë i gjerë. Për këtë arsye muslimani mëson gjithçka që është e dobishme dhe që shpije deri te njohja e Allahut, sepse çfarë kuptimi do të kishte sikur njeriu të mësonte shumë njohuri për kozmosin dhe natyrën e ta injoronte krijuesin i cili ka krijuar gjithçka. Islami diturinë e shpall të obligueshme për çdo musliman. Në Kur'anin famlart për sa i përket diturisë thuhet: "Wa qur rabbi zidni ilman." Dhe thuaj, Zoti ma shto diturinë. Surja Taha, ajeti 114. U lut dhe Musa alayhis salam që Allahu t'ia shtonte diturinë, por dhe ne lutemi me këtë lutje që Allahu xhalleshanuhu të na shtojë diturinë. Pejgamberi alayhis salam thot se ai që merr rrugën për të kërkuar dituri, Allahu do t'ia lejojë rrugën për në xhenet. Obligimi i muslimanit nuk pushon me vetë arritjen e diturisë dhe të njohjes, por ai është i obliguar që t'i udhëzojë edhe të tjerët, edhe kështu dritën e diturisë ta zgjerojë dhe ta përcjellë edhe më tej. Kjo është grada më e lartë të cilën e arrin muslimani. Desa Muhamedi alayhis salam thot: "Më të mirët për jush janë ata që mësojnë Kur'anin dhe ua mësojnë atë edhe të tjerëve." Pejgamberi alayhis salam na mësonte që të lutemi shpesh dhe është një dua shumë e njohur për shtimin e të mirave dhe diturisë. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutakabbilan. O Zot, më jep dituri të dobishme, furnizim të begatshëm dhe vepra të pranuara tek Ti.